Paolo Valentino, Corriere della Sera. Pushtimi rus i Ukrainës është ngjarja më e rëndësishme globale që nga rënja e murit të Berlinit, pasi shënon fundin e globalizimit siç e kemi përjetuar në 30 vitet e fundit dhe rigjallërimin e konkurrencës midis fuqive të ndryshme. Garancia amerikane e sigurisë si kusht i rendit botëror nuk ekziston më. Asnjë 10 shtatori nuk e ndryshoi natyrën e sistemit ndërkombëtar sa ato 20 ditë dramatike. Janë pikërisht veprimet e Rusisë dhe Putinit që kanë ndryshuar gjithçka në rendin botëror për shembull, duke e detyruar Kinën të mbrojë Moskën dhe ta vendosë atë në një kurs përplasje me Europën me të cilën Pekini është përpjekur të krijojë gjithnjë më tepër lidhje shumë të ngushta. Shkrimtari dhe gazetari i njohur amerikan me origjinë indiane, analisti i CNN, Farid Zakaria, një nga ekspertët më të kualifikuar në botën e gjeopolitikës dhe marrëdhënieve ndërkombëtare, në një bisedë për Corriere della Sera shpjegon pikërisht ku konsiston ky ndryshim. Imazhi që po na vjen si një luftë e re e ftohtë është i tepruar paksa si term, por e saktë si fakt. Në të vërtetë, vetmja analogji që më vjen në mendje është pikërisht kjo, por me ndryshimin që Rusia është shumë e dobët se Bashkimi Sovjetik, po flas ekonomikisht dhe politikisht. Prandaj nuk është një përballje strategjike mes dy superfuqive. Ajo që nuk ka ndryshuar është më tepër mentaliteti i luftës së ftohtë ku politika mbizotron mbi ekonominë. Ju e përcaktoni këtë epokë të re si post-amerikane. Paks amerikana ka mbaruar. Shtetet e Bashkuara nuk janë më fuqia vetme globale, ndërkohë që mbeten ende dominuese. Sinjalet vijnë nga kudo. Udhëheqësit e Emirateve të Bashkuara Arabe dhe Arabisë Saudite nuk kanë dashur as të flasin me Joe Biden në telefon dhe kanë refuzuar të rrisin prodhimin e naftës. India, Pakistani dhe madje edhe Izraeli nuk e kanë dënuar pushtimin rus dhe thonë se duan të vazhdojnë biznesin e tyre me Moskën. Ata ndjehen mjaft të sigurt duke hequr dorë nga ëngjëlli i mbrojtjes SHBA. Washingtoni do të duhet të ndryshojë politikën e tij në kontekstin e këtij realiteti të ri. Nuk është më viti 45, kur SHBA-t kishin 50% të prodhimit të brendshëm bruto në botë dhe mund të nisnin planin Marshall, NATO, në rindërtimin e Japonisë, por ata kanë ende shumë pasuri, ashtu si fakti i të qenit prodhuesit më të mëdhenj të hidrokarbureve. Në këtë epokë të re ju thoni se Europa ka mundësinë e saj më të madhe strategjike, pse mendoni kështu? Ka një zbrazëti të madhe në sistemin aktual ndërkombëtar. 25% e prodhimit brendshëm bruto në botë dhe një pjesë e madhe e shpenzimeve të mbrojtjes bëhen në Europë. BE-ja është vendimtare në shumë dimensione, rregulla, standarde, konkurrencë, tregti, por në politikën e jashtme nuk ka Europë. Të gjitha ato burime të shpenzuara veçmas nga shtetet kombëtare për mbrojtje nuk kanë asnjë fokus strategjik. Kjo krizë e re është një shans i madh për ta përkthyer këtë potencial në fuqi strategjike globale. Ka shenja të rëndësishme dhe inkurajuese se europianët janë gati të japin fund epokës së sigurisë falas, të garantuar nga SHBA-t. Kanë filluar të rrisin investimet në sektorin e mbrojtjes dhe t'i përkushtohen sigurimit të kufive lindor. Përparimi në Gjermani është një hap inkurajues. Nëse Europa do të bëhej një lojtar global, do të ishte ndryshimi më i madh gjeopolitik që ka sjell kriza ukrainase. Së bashku me Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të krijonte një super aleancë në mbrojtje të vlerave liberale, madje më të rëndësishme se vetë NATO-ja. Por kushti është që perëndimi duhet të marrë përsipër kostot dhe rreziqet për të mos lejuar që Putini të mbizotrojë në Ukrainë. Ku qëndron Kina në gjithë këtë puzzle? Për momentin Pekini duket se është në një front me Moskën, por ka frikë për marrëdhëniet e tij me Europën dhe perëndimin. Pas mbarimit të epokës Trump, Kina mendoi se Biden do të rivendoste një marrëdhënie të ndërsjellë, por në vend të këtij kursi administrata e re nuk ka ndryshuar asgjë. Edhe për këtë arsye Pekini është afruar më shumë me Rusinë, por kriza e Ukrainës është problematike. Ajo shkel parimin e sovranitetit të një shteti, koncept apo parim të cilin Pekini e konsideron si një shtyllë të politikës së saj, plus që dëmton marrëdhëniet e Kinës me Europën. Ndaj mendoj se mbështetja kineze për Putinin do të jetë e kufizuar dhe e kushtëzuar. Relacionet mes Moskës dhe Pekinit janë marrëdhënie vasaliteti. Ekonomia kineze është 10 herë më e madhe se ajo ruse, gjëja më e rëndësishme për Kinën në shtregu europian. Mendoj se është një situatë ndërlikuar për Xi Jinping. Ndër të tjera, politika e tij e jashtme nuk ka pasur shumë sukses, ndërkohë që janë ridimensionuar Australia, India apo edhe Japonia. Ne gjithmonë mendojmë se kinezët lëvizin me inteligjencë, mençuri, luajnë për një kohë të gjatë, por në politikën e jashtme ata kanë bërë shumë gabime. Dhe situata e tyre aktuale me Rusinë duket si një tjetër llogaritje e gabuar. Ata janë të lidhur me një partner që sjell më shumë kosto se sa përfitime. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.